Antari kryesisë Partisë Demokratike Belind Kılıçi ka denoncuar me prova vjedhjen e buxhetit të bashkisë nga kryebashkiaku Erjon Veliaj për të paguar kompaninë e inceneratorit. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, Kılıçi publikoi emailin që fakton se buxheti i bashkisë Tiranë duhet të paguante për çdo punë publike tarifën për depozitimin e dherave në biznesin e djegësit. Sipas këtij komunikimi, deri në muajin maj nuk kishte asnjë pretendim nga koncesionari për të aktivizuar një pagesë të re për zërin dhera apo inerte. Pas këtij muaji, nëpërmjet një veprimi kryekput korruptiv, Erjon Veliaj vendos që buxheti i Bashkisë Tiranë duhet të paguante për çdo punë publike tarifën për depozitimin e dherave pikërisht në biznesin e tij. Pasi e pasi një mundësi të artë për të vjedhur 10 milion euro shtesë, Veliaj, në tetor të vitit 2018, vendosi zyrtarisht të gjob edhe për bizneset private. Kılıçi paralajmëroi se në ditët në vijim do të publikojë edhe disa marrëveshje të Bashkisë Tiranë, që sipas tij faktojnë se si një grup i strukturuar kriminal kanë vepruar në bashkëpunim për të vjedhur taksat e qytetarëve. Dokumenta që në fakt bëjnë bashkë inceneratorin e Tiranës, bandën 5D, Taulant Tushën, Ilda Qazimlarin dhe kokën kreun e këtij grupi të strukturuar kriminal Erjon Veliajn. I bëjmë thirrje sërish SPAK të mos harxoj më edhe një orë të vetme, por ditën e sotme të sekuestrojë të gjitha asetet e këtij grupi të strukturuar kriminal. Kılıçi bëri thirrje sërish qytetarëve të dalin nesër në protestë në orën 11 përpara asaj që cilëson si bashkia më e korruptuar në Europë.